Po, nuk apo e duan që të jenë sa më të qartë, sa më konciz në vendimet që do të marrin? Po, në disa vendime të më parshme ose disa kërkesa që i kanë çuar GKKO-s kanë qenë më të shpejtë, edhe pse dosjet ne i kemi parë që kanë patur problematika të veçanta në një. Duket se në këtë radhë nuk po ngurojnë, domethënë, dhe duan që të keni dosje sa më të qartë, të pa kontestueshme nga askush, por lidhet kjo edhe me kërkesën që do duan të bëjnë se çfarë mase shtrënguese do të kërkojnë për zotin Meta. Mos harrojmë që zoti Berisha mori një masë shtrënguese detyrim paraqitje dhe mos lëvizje jashtë shtetit, pastaj i kaloi në arrest shtëpiak, ai nuk e zbatoi dhe kam përshtypjen që për politikan të tillë të lartë s'pak ka vendosur vetëm një mënyrë që do të jetë detyrim paraqitje për të gjithë, domethënë pavarësisht se për çfarë akuzohen. E nisur nga kjo, po mendohen, besoj që po mendohen, edhe po e çojnë shumë. Unë mendoj që brenda verës do duhej që të jepnin një përgjigje gjithë kësaj historie, sepse jo vetëm që vajti shumë, jo vetëm që flitet për hetime, të flitet për gjetje provash. Gjithsesi janë dërguar dhe disa letër porosi, këto janë hetime që zgjasin për shkak edhe të procedurave. Dërgimi i letër porosive, ardhja e tyre, mbledhja e provave. Letër porosive janë kthyer dhe mos harrojmë që nuk është se ky hetim të nxjerr fajtor apo jo. Ky hetim të jep mënyrën dyshon, pra a ka një bindje prokurori dhe dyshon ai që po është kryer një veprim antiligjor në cilën është bërë edhe kallëzimi penal. Pra kjo është e gjithë. Nuk është se po bëhet një hetim për ta nxjerrë atë, për të lidhur me provat edhe për ta çuar në gjykat. Nëse ne ndodhemi pikërisht në një çështje që edhe sikur s'pak do të kërkonte ndalimin e zotit Meta ose dërgimin e tij në gjyq, mendoj që i gjithë procesi gjyqësor do doj, me gjithë hetimin që do të bëhet, hetimin gjyqësor do doj 2-3 vjet nga ky moment që ne po flasim. E 2-3 vjet nuk e pengon zotin Meta të jetë kandidat në zgjedhjet e arshme apo 25-s, po patjetër, nëse do të jetë me detyrim paraqitje pa diskutim që do të ushtrojë dhe aktivitetin e tij politik. Nuk e cënon aktivitetin e tij partiak ose në këto. Kjo pasaj është në dorën e SPAK, pasaj se në çfarë kohë do ta nxjerrë përfundimin e kësaj dosje që në fakt shkoi shumë. Por kemi vënë re të paktën ditët e fundit që një retorik të ashpër ndaj SPAK nuk ka përdorur vetëm zoti Meta dhe zoti Berisha, të cilët i kemi dëgjuar prej disa kohësh tashmë. Avokati i zotit Ilir Beqaj ka befasuar jo pak me deklaratën e tij vetëm 2-3 ditë më parë, duke thënë se zotit Beqaj duan t'i denigrojnë figurën dhe se SPAK e ka personale me ish-ministrin. Pra, nëse deri dje ne kemi parë ish-ministrin zotin Ilir Beqaj që paraqitej rregullisht në SPAK, që zbatonte masën për me detyrim paraqitje siç e kishte në rastin e sterilizimit, ka ndryshuar tashmë. Mbase deklarata e avokatit rrjedh prej asaj analiza komenti që i është bërë gjëre gjatë në media, por edhe në opinionin publik dhe kushdo që nuk pati një mas ndalimi, një mas shtrënguese, arrest me burg në rastin e parë, kur akuzuaj për një ndër aferat më korruptive të konsideruar nga politika, sepse e tillë do të konsiderohet edhe ligjërisht për ne, edhe për median, vetëm në momentin që do të jepet një dënim në gjykat për atë. Do të ketë një vendim të formës prerë, po. Prezumohet në çdo moment pafajësia, e kur nuk ishte një ndalim për të që bëhet fjalë për një ndër tenderat më të mëdhenj të qeverisë Rama në këto 12 vjet, mori një arrest me burg, një mas jashtëzakonisht shtrënguese, vetëm për një mos bërë në një tenderi i cili maksimumi shkon deri në 125.000 euro, e për
8 aktivitetet të zhvilluara në SASPAK për, për organizimet të ndryshme atje ku mendohet dhe dyshohet që mund të jenë përfituar disa para të sasive. Që janë para të paguara nga taksa paguesit europian. Janë, po gjithsesi janë shifra jashtëzakonisht të vogla për të marrë një masë të tillë shtrënguese, nuk ishte ndodhur më parë. E nisur nga kjo, ka të drejtën e vetë avokati, sepse ai është në rolin dhe cilësinë e mbrojtësit, duke u nisur dhe nga fakti që radhën e parë nuk është marrë një masë shtrënguese për zotin Beqaj, sepse ai ka paraqitur një raport shëndetësor në GKKO, i cili me smundjen që ai paraqet, nuk mund të ndalohesh, sepse do një kurim jashtë qelive. Dhe nisur nga kjo vërtet që ai e mendon një gjë të tillë. Por unë do të bëja një tjetër lloj mënyre në një analizim në rastin konkret. SPAK ka menduar, ose në sakt prokuroria, ka menduar që mund të prishen provat. Me këtë arsye i ka shkuar gjykatës. Në rastin e parë, zoti Beqaj i ngrije një akuzë pasi kishte më shumë se 6 vjetë që ishte larguar, apo 7 vjetë që ishte larguar nga Ministria e Shëndetësisë. Pra, asnjë prej njerëzve të cilët ai kishte patur afër për të drejtuar Ministrinë e Shëndetësisë, nuk ndodhej më në drejtimin e Ministrisë së Shëndetësisë, gjë që nga ana ligjore do të mundej që të prisheshin provat. SPAK nuk ishte sekuestruar të gjitha dokumentat e nevojshme që lidheshin me tenderin e sterilizimit, kishte vazhduar më pas, kishte çdo lloj dokumentacioni që lidhej me të dhe nuk ishte fare e nevojshme që të kryente një arrest me burg për këtë çështje, sepse fundja fundit është dyshim. Duhet kemi parasysh një gjë. Arresti ndodh gjithmonë vetëm në momentin që janë dy arsye. E para, që ti largohesh nga vendi, gjë në cilën nuk do t'i ndodhte zotit Beqaj, sepse i ishte hequr dhe pasaporta më përpara dhe nuk jepte një rrezikshmëri për t'u larguar për shkak të aktivitetit të tij politik, dhe e dyta me dyshimin se ti mund të prishësh provat e kësaj çështje. Dhe në rastin konkret, gjykata me të drejtë ka arsyetuar që mund të prisheshin këto prova, sepse zoti Beqaj nga kjo detyrë ta vetëm pak muaj që është larguar. Është larguar në mosgaboj 3 muaj dhe të gjithë njerëzit të cilët ishin të përfshirë edhe në aferën e tij sipas dyshimit të SPAK, ndodhen ende në poste drejtuese atje dhe mund të prishin provat në rastin konkret duke u ndryshuar. Kjo është arsyeja dhe është një arsye, është një dyshim i arsyetuar nga ndaj nuk është marrë parasysh edhe garancia pasurore që vuri në dispozicion zoti Beqaj. Absolutisht kjo është e gjitha. Do ta lidhja me një rast në të kaluar të SPAK që lidhej përpara në mosgaboj 2 vjetësh. Arrestohet kryetari bashkisë, ish kryetari bashkisë së Durrësit, Van Gjushdaka. Po.